Nuk ishin ortodokse, apostull Pavli dhe shënasti në Durrës është mbajtur mesha e së dielës së dytë të Lukait. Si çdoni t'ju bëjnë juve njerëzit, edhe ju bëjuni atyre po ashtu. Këtë thonë një që njihet ndryshe dhe si ligj i art, dëgjuan të krishterët ortodoks që ishin të pranishëm gjatë zhvillimit të saj. Mesazhi kryesor i kësaj dite ishte dashuria, e cila është edhe kryefjala e të gjithë ungjillit. Nga dashuria, Perëndia krijoi botën. Perëndia dha birin e tij të vetëm lindur për të shpëtuar botën dhe për të njëjtin motiv, Krishti u sakrifikua mbi kryq për të shpëtuar të gjithë njerëzit nga mëkati dhe vdekja. Edhe sot, Zoti Krisht i fton të gjithë njerëzit të duan pa kushte. Ai na mëson kuptimin e vërtetë të fjalës dashuri. Edhe nëse doni ata që ju duan, çfarë hiri keni ju? Sepse edhe mëkatarët duan ata që i duan, por bëhuni të mëshirshëm, sikurse edhe Ati juaj është i mëshirshëm. Fatkeqësisht, shumë herë realiteti i sotëm është i hidhur. Sot, armiqtë e njerëzit janë të afërmit e tij, kushurinë e tij, e më keq akoma, motrat, vëllezërit dhe anëtarët e familjes. Zoti Krisht erdhi të mbjellë farën e ligjit të dashurisë. Zoti erdhi të thyej barrierat që çajnë barrikadat. Erdhi të ndërtoi ura të reja komunikimi midis njerëzve me themel dashurim pa interes. Mesazhi që morën të krishterët ortodoks gjatë këtij predikimi ishte i drejtë për drejtë, pa devijime, pa nënkuptime, jo në mënyrë të tërthortë, i qartë. Dashuri pa kushte për të gjithë njerëzit dhe për çdo krijesë, duke ofruar respekt e vlerësim për çdo njeri si ikonë e Perëndisë. Në këtë mënyrë forcohen themelet e familjes dhe të shoqërisë.